Poezom, nuk mune, e, paso shumë patën rrimbje, kur dolen këto video? Jus patën rrimbje, kam paralemru pa di. Po mirë, dhe, ta shpa di. Reagime, e pa që fa reagime shpa? Sakt, sa Milu Shtoku të rrimbje, Shtoku pa di kam paralemru. Po mirë, dhe. Edhe Isa Mustafa, tha se gjallë jem nuk ka terminala, din ju që ko? Po mirë, dhe, aj tash, une nuk i di a ko, asko, po tash, nuk e një... Tash, vetë vendosës është. Po mirë, a ke shkrua ka bos, asko? Unë s'kom shku që ka terminal. Ja, ke... Ka terminal, Isa Mustafa. Nuk po me di jum, që s'ka shkru për djallin e Isës. Nuk, nuk, nuk bojnë pa dija, ma s'ki gojnë. Unë nuk i di, se nuk ka të jo. Falë, unë po flasë akona e me dijum që nuk ka shkru për terminal. E dzirë një kashtë të dalin gjashtë. S'kom njeri. Edhe do shta ka pas akci në këtë, për shemull, është thonë, Samilu Shtoku nuk ka, po tani, a den hën matutje kë mua beta. Kështu që këta e di veç kanë fun. Tradicionalisht se kemi zgjedhje të ofër kjo video, është frika vendosjes se po bjen sondazhe, edhe po don tash me godit kundërshtore politike të tilla. Po asnjëherë nuk besoj që nuk ka tash për cilën për këtë videon e dytë, po nuk ka absolutisht gjasa për çështje të zgjedhje sepse opozita para dikun për shtator, tha shtator shkum zgjedhje. Në mars na tha do të kemi zgjedhje. Pra po shkojnë çdo 3 muaj, 6 muaj, po bëhen tash është 1 vit e gjys dhe nuk ka zgjedhje. Kta po vetë pas 1 vit e gjys i keni qenë këta vite. Njëta opozit në mbrojtje të asoj që po deklaron Mefi, e njëta opozit thot nuk jemi të interesuar me rrëzu qeverin. Jo, po pas 1 vit e gjys dolën këto video. Po ata po thonë specifikisht do të merrzu. Ka ndodhur të kaluam kryeministri vetë rrëzu. Shpesh, po. Për ha, do më thonë zdon... Jo, Albini nuk është rëcu, e kanë rëcu Albini, për ata tjerë tu, pajtona, por jo, nuk dhe të këtë zedhe, këtë u a them me plët përgjëtësi, sepse opozita po e shumë zdo herë, jo po vjen marsi, jo po vjen shtatori, jo po vjen nëntori, zedhe nuk ka, puntja kanë kryen, normalisht që ju e thatë që sfida kryesore është energjia e cila me të vërtit edhe ngritën. Jo, asoj t'i këthejmë, vesh nuk e nise edhe të ndërpreva. A po thu që është bluff i Samilu Shtoku? Po, zakonisht ka qenë bluff. Ka ndodhur edhe herë tjera. Për shembull, unë kam pas kërcënime për padi kështu, prej partive politike, s'ka rëndësi. Edhe e kam shku biles të dera, ka qenë një rast kur një javë ditë rresht kam dalë të dera, kam thonë, edhe mediat nga kam përcjell, hajde të regovni ku kemi shpif. Ne kemi raportin, kemi raportimin. Sakt. Hajde të regoni ku kemi shpif, se ju po kërcënoj me padin, në regull, që ne padim, hajde të regoni ku kemi shpif, që ta diskutojmë, mund të ndryshojmë raportin. Që që, adin, bojnë bluff kështu, sa me kalu radhen, sa me kalu në opinion publik një gjo, nuk kanë bazë për me padit, edhe nëse kanë ndonjë pasakci, e din që ajo pasakci mund të nxjerrë sen e tjera, lidhje tjera. Si janë të interesu me i këti më abitit? Se formule komunikimit e një partije që i ka 50% qysh për doket? Shiko, tashti, me thonë drejten, mendoj që...